Mjekur animator që u arrestua pak ditë më parë në kushtet e flagrancës në spitalin e traumës, pasi u kap duke i marrë para një pacienti, është lënë në masën e sigurisë arrest shtëpie e cila i është komunikuar në spital. Kjo pasi Fiti Marku ndodhet i shtruar për shkak se pas arrestimit pësoi ishemit cerebrale. Pak ditë më parë Marku u arrestua gjatë orarit të punës ku u mor nga policia me uniformën e spitalit dhe me pranga në duar. Një numër i madh forcash policie të krimit ekonomik dhe të operacionale së Tiranës u angazhua në arrestimin e mjekut. Prokuroria vlerësoi të ligjshëm arrestimin e Markut për shkak se është provuar korrupsioni i kryer. Burimet shtojnë se policia Tiranës prej kohësh kishte informacione që mjeku u kërkonte qytetarëve shumë aparash për të kryer rezonanca apo skaner. Në këto kushte efektive të futen në kurth mjekun, një agent u infiltrua si pacient ku i ofroi mjekut 10.000 lekë reja për një skaner. Në dosjen e prokurorisë, theksohet se është përgjuar komunikimi mjekut me agentin, ku Marku i ka thënë se paratin ndajnë mes kolegëve. Nisur nga ky përgjim, organi akuzës po heton dhe një mjek dhe një infermier tjetër të këtij spitali për të provuar nëse kanë bashkëpunuar me Markun për të marrë para nga qytetarët.